sur ginosul, rascapitur de catosul, povaitoi pa fum pa spres, ana selbas, ana spres. Cu elame cu nambeti, vai vatani miermileti, ana zdeti di palar, ana zdrita si papar, pran sofra si pangrăm, pran die si panzan, la curici de idregosul, trupe spirti sacatosul. Se që shembën derbederët, mercenarët dhe bejlerët, se që shtypë një banxhin, se që shtrydhën fajdegjin. Se që prene, se që vranë, që shkretuan anë mbanë, në në thundrën e përdhunës, anës vjosës, anës bunës. Qirem digjem, i vrerosur, sakatosur, qarmatosur, as i gjalla si varosur, pres një shenjë e pres një dritë, pres me vjetë e pres me ditë, se që tera e se që më paka, se që qora se që më plaka, largë prej vatrës dhe prej punës, anës rinit, anës tunës. Qa kërdisur, batërdisur, përpëlitur dhe zalisur, ndëroj pa fund, pa shpres, anës elbës, anës spres. Dhe një zë vegon nga lumi, më buqet më zgjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani levetitet, se pëlcet kërcet furtuna, fryhet vjosa e derdhet buna, skuqet semani e vedrini, dridhet beu dhe zengjini, se pas vdekjes ndriti jeta, se ku do të gjomon trumpeta. Grehuni dhe bjerni, korini dhe shtypni, katundare puntor që nga shkodra e gjerë në vlorë. Ky ilaq dhe ky kushtrim, më bën djale, më bën trim, më jep force, më jep shpres, sa në selbë, sa në spres. Se pas dimrit vjen një verë, që do të kthehemi një herë, pram vatrës e pram punës, sa në zvjosës, sa në zbunës. Aratisur, syr gjinosur, raskapitur dhe kaptosur, brohoras me besë e shpres, anës elbës, anës spresë.